Në Sofje para përfaqësisë Komisionit Europian është mbajtur një protest, si që thanë mbrojtjet të drejtave të bulgarve në Macedoninë e Veriut, ku më së shumti në numër ishin simpatizuesit dhe përfaqësuesit e Partisë Politike Nacionaliste Bulgare VMRO BND. Protesta, siç njoftojnë mediat bulgare, është mbajtur edhe për të mbështetur Kristian Pendikovin, sekretarin e klubit bulgar Borisi i III në Ohër, i cili ishte sulmuar dhe rahur në këtë qytet. Protesta ishte paralajmëruar nga eurodeputeti bulgar dhe bashkëkryetari i VMRO BND Angel Gjambaski, me një letër drejtuar presidentes së Komisionit Europian Ursula von der Leyen. Ai ka kërkuar ndërprerjen urgjente të negociatave të Maqedonisë së Veriut për antarësim në BE. Tre qytetarë të Ohrit para dy ditëve në një objekt hotelerik në Ohër kishin sulmuar 21-vjeçarin Kristian Pendikov, duke i shkaktuar lëndime trupore. Dhe ambasada e Bulgarisë në Shkup kishte organizuar transferimin e tij në spitalin e Sofjes. Ministria e Jashtme Bulgare ka njoftuar se ministrat e jashtëm të Bulgarisë dhe Maqedonisë së Veriut, Nikolaj Milkov dhe Bujar Osmani, do të vizitojnë Pendikovin, i cili është i hospitalizuar në spitalin ushtarak në Sofje.